Ishte një pikë e vogël, në një qoshe të qetë të Deçanit, pa shumë dritë, pa zhurmë, por me një ëndërr të madhe. Aty ku çdo produkt shitej me kujdes, aty ku çdo klient trajtohej si mik, lindi një vizion. Të ndërtojmë më shumë se sa një biznes, të krijojmë diçka që zgjat. Dhe sot, ajo që dikur ishte një pikë e vogël, është shndërruar në një emër të madh. Në Pejë, kemi ndërtuar showroomin më të madh të sanitarisë në Kosovë, një hapësirë ku dizajni takohet me funksionalitetin, ku çdo detaj është zgjedhur me dashuri. Nga rrënjët në Deçan, tek lartësia një vizioni që u rrit me njerëz, me besim dhe me punë. Kjo nuk është thjesht një ndërtesë, është historia jonë. Një rrugëtim që nisi me pak dhe sot flet më shumë se kurrë. Gogaj, çdo vit më afër jush.